Ju keni patur mundësi ta ndiqni nëpërmjet fleshit ton informativ një aksident që ka ndodhur në Elbasan, në afërsitë të Labinotit. Konkretisht janë plagosur tre makina. Do të kem tani një komunikim me kolegun Fatmir Popja për të mësuar më shumë se për çfarë bëhet fjalë dhe cila është gjendja e të plagosurve. Fatmir, të përshëndes. Përshëndetje. Atëherë, aksidenti i me pasojë plagosjen e tre shtetasve ka ndodhur në aksin rrugor Elbasan Librash, në vendin e quajtur Mengël, njësisë administrative Labinot Fush. Burime jo zyrtare bën me dije se në aksident e përfshirë tre automjete dhe përpasojë drejtuesi i njërit prej këtyre automjeteve identifikuar si shtetasi Petrit Bajrami, së bashku me dy të tjerë kanë mbetur të plagosur dhe janë transportuar për në spitalin e Elbasanit për të marrë ndihmën mjekësore. Njëtat burime bën me dije se mes të plagosurve është edhe një i mitur dhe në automjetin e drejtuar nga shtetasi Bajrami ishin të gjithë familjarë. Ndërkohë, burime jo zyrtare bën me dije se ka qenë një automjet tjetër i cili është futur me shpejtësi dhe është përplasur me automjetin që drejtoi nga shtetasi Bajrami, i cili ka humbur drejtimin e lëvizjes duke u përplasur me bordhurat anësore dhe përpasoi edhe një automjet tjetër është përfshirë në këtë aksident, por fatmirësisht pa pasoja më të rënda. Ndërkohë të tretë plagosurit, sipas burimeve spitalore, janë jashtë rrezikut për jetë. Ndërkohë që po punohet për të zbardhur rrethanat të cilët sollën këtë aksident me pasojë plagosjen e tre shtetasve mes të cilëve dhe një imitur. Ndërkohë, vetë ditur që po në rrugët e qarkut të Elbasanit, pikërisht në aksin që lidh të Elbasanin me ish kombinati metalurgjik, ka pasur një tjetër aksident, por fatmirësisht vetëm me dëme materiale. Mirë, të falenderoj Fatmir për këtë komunikim dhe për të rejat më të fundit që sollën lidhe me këtë aksident.